Po po një kuzhinë shikues të nderuar. Kuzhina është moderne, stil evropian, evropian stili, ka thonë dhe është mm, e re e papërdorur. Po po e papërdorur. I lutem regjisë ta shohim kuzhinën. Shikoni shikues të nderuar, me të gjelbërt, me të bardhë. Imagjinoni shikues të nderuar kjo kuzhinë e papërdorur e shet një qytetar i Kosovës pra nga Vushtrria. Të gjithë ju që jeni, që jeni të interesuar të kontaktoni me shitësin e kuzhinës, telefononi në numrin 044 240 725. I lutem regjisë, a ka mundësi edhe një foto? Edhe një foto ta shohim të kuzhinës. Nëse ka, nëse nuk ka foto, nuk ka. E njëjta foto. Shikues të nderuar, pra mos harroni të gjithë ju që jeni të interesuar të kontaktoni me shitësin e kuzhinës që po shihni në monitor, telefononi në numrin poshtë ekranit 044 240 725.